Shkodra është rrezikuar nga zjarret për shkak të temperaturave të larta që e karakterizojnë dhe terrenit të thyer. Vetëm gjatë muajve korrik dhe gusht të këtij viti janë shënuar 130 raste zjarresh në Banesa, Ara, Pyje dhe Kullota. Një gjë të tillë e bëri të ditur për RTS Shkodra Bashkim Ramaj, shefi sektorit të ndërhyrjes pranë repartit zjarfikës, sipas të cilit shumica zjarreve janë të qëllimshme dhe në asnjë rast nuk ka autor të ndaluar. Gjatë muajit korrik dhe deri në muajin në vazhdim qemi tash, gjithsej në zonën tonë përgjithësisht në Bashkin Shkodër kemi pasur rreth 130 zjarre. Këto zjarre kanë qenë të ndryshme si djegje banesash, ora të ndryshme, pyje, domthonë zonat e malore, ku për ne ka qenë një shqetësim shumë i madh zjarri, vendja zjarre të qëllimshme nga banorë të ndryshëm. Ku nga ana jo në shkërkuar dhe ndim organet e policisë, por deri tani nuk është bërë mundër asnjë kapje asnjë autori gjatë vendes së zjarrit qëllimshme. Është kërkuar ndim nga organet e policisë, ata kanë vajtur, kanë shkuar në vend ngjarje, por nuk kanë bërë të mundur kapjen e autorëve. Sipas Ramaj, këtë vit shikohet se ka tendencë më të ulët se sa vitin e kaluar sa i takon zjarreve. Në krahasim me vitin e kaluar, gjatë këtij viti kemi pasur një rënje të zjarreve. Duke krahasuar me vitin 2022, gjatë vitit 2023, zjarret kanë qenë pak më jo shumë aktive si vitet e tjera. Herë pas herës kemi shkuar në një zjarr kemi shkuar edhe 3 herë. Pra, na në shfaq zjarr 3 herë dhe kjo duket se bëhet e qëllimshme nga banorët e ndryshëm. Në këto ditë kur temperaturat janë të larta dhe rreziku për zjarre është rritur, drejtoria mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi ka një apel drejtuar qytetarve për mbrojtjen e territorit, ku i kërkon të bashkëpunojnë për të shmangur rastet e fatkeqësive.